Sot është një ditë e rëndësishme për demokracinë shqiptare. Unë i ftoj qytetarët e Tiranës të dalin masivisht në votime, sepse sot është një ditë ku ata duhet të shprehen për Tiranën, për kryebashkiakun, që duan të zgjedhin dhe për ekipin që do të drejtojë bashkinë e Tiranës në këshillin e bashkisë. Është një ditë realisht shumë e madhe për demokracinë vendore dhe një vend ka aj demokraci sa që ka demokraci vendore. Prandaj të drejtën e votës për veten e tyre, qytetarët duhet ta ushtrojnë sot masivisht. Kjo ishte e para. E dyta është që është rasti sot që nëse qytetarët janë të mërzitur nga klasa e vjetër politike, janë të mërzitur nga fakti që Tirana ka rënë në duar të një pakice oligarkësh, të cilët menaxhojnë gjithë fondet publike të Tiranës, menaxhojnë pronat, menaxhojnë të rëndësishme, duke i zënë frymën bizneseve të mesme, bizneseve të vogla, po dhe bizneseve të mëdha që punojnë me rregullat e konkurrencës, dita që qytetarët e Tiranës të shprehen kundër tyre. Nëse qytetarët e Tiranës e shikojnë që krimi i organizuar ka kriminalizuar ekonominë e Tiranës, dhe nëse ata binden për ato që ne kemi thënë, janë bindur për ato që ne kemi thënë gjatë fushatës elektorale, sot është dita që ata ta refuzojnë pikërisht kapjen e tregut të Tiranës nga krimi organizuar, nga oligarkia politike dhe nga oligarkia financiare. Oligarkën Tiranë njifen me emër, që me sa mirin me çetin e tjerë. Prandaj qytetarët e Tiranës duhet japin frymarrje Tiranës me votën e tyre, duhet japin frymarrje demokracisë me votën e tyre dhe duhet mbështesin mendoj unë alternativën më të mirë. Projekti jonë për Tiranë është një projekt i cili do t'u kthejë qytetin qytetarëve dhe Këshilli Bashkiak do të jetë ai që do të vendosi për gjithçka. Në bashkëpunim me qytetarët, ne do të mbrojmë pronën e qytetarëve, ne do të zhvillojmë turizmin, ne do të zhvillojmë ekonominë e Tiranës. Këto janë premtimet e mia, duke i siguruar që shërbimi ndaj qytetarëve do të kryhet në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse ne do të çlirojmë biznesin e Tiranës edhe nga taksat e rënda duke i përgjysmuar ato. Ju faleminderit, ju uroj gjithë të mirat dhe dua që qytetarët e Tiranës të votojnë natyrisht alternativën më të mirë. Dhe një pyetje, në Tiranë ka konkurrencë, pasi nuk jeni vetëm një demokrat në garë. Çfarë përgjysmëri e keni për të qenë aty? Pa logarisim edhe vini kohëshin të djathtë. I vetmi demokrat dhe i vetmi djath në garë është Roland Beko dhe Partia Demokratike. Të tjerët kanë bërë divorcin me Partinë Demokratike dhe kanë shkuar në partitë tjera ku janë strehuar dhe kanë ndjekur në mbrapa të shkuarën. Sot është dita që nëse qytetarët duan të ndajen nga shkuara, ta bëjnë atë me votë. Nëse duan të vazhdojnë të jenë të sunduar nga e shkuara, le të vazhdojnë dhe të votojnë për ta. Të votosh për Erion apo të votosh Bellinin është njësoj si të votosh për Edi Ramën, për Sali Berishën dhe Ilir Metën. Voto 2 dhe merr 3. Kjo është ideja. Duan të çlirojnë prej tyre. Sot e kanë ditën dhe le të jetë ky fillimi i çmontimit të tranzicionit shqiptar prej 30 vitesh. Do të i bast ky dhe për të ardhmë të politike? Jo, e ardhmja ime politike nuk varet nga këto zgjedhje. Unë jam një misionar në politikë, nuk konkuroj për kryetar partie, sidoj që të jetë rezultati, por do të vazhdoj të kontriboj për politikë sepse e kam pasion, ashtu siç do të kontriboj për qeverisje mendore sepse e kam profesion. Faleminderit.